Sot është fest për demokratët, nesër rifillojmë aksionin, edhe më të fortë, edhe më fuqishëm. Sepse në fund fare jemi vetëm napat e parë, e dinja të teorinë. Flutra i përplasi krahat në Washington. Valet po vin tash këtej pak nga pak. Rezolutat e DCI-s, EPP-s dhe së fundmi qendrimi i gjykatës së Strasburgut sigurisht që kanë rolin e tyre. Dhe e keni parë që gjitha këto kanë ardhur mbas fitores së Trumpit. Sigurisht një falënderim i madh është për gjithë demokratët që rezistuan duke filluar nga Sadi Berisha deri kantari më i fundit, që rezistoi dhe besoi se drejtësia do të vendosej, besuan dhe sot të gjithë ne kemi marrë një, le të themi, një vlerësim edhe për qendresën tonë, por dhe një besim të madh se më në fund e drejta do të triumfojë.